Përshëndetje të nderuar miqtë e mi. Tani dua pak të ndaloj tek Egli Tako, tek projekti i saj i ri që po sjellën në skenën muzikore në kanalin e saj zyrtar. Do me thënë puna filloi menjëherë pas një afati kohor të vogël nga ndarja me këngëtaren e mrekullueshme Fifi. Do me thënë dy mike, dy shoqe që ishin dy shoqe shumë të mira, ishin dy mike shumë të mira, por siç duket interesi i punës i dha fund kësaj shoqërie. Ishim në pikpyetje të mëdha, do me thënë ofertat ishin të mëdha si nga 360 Music, ashtu edhe nga SBS, dy kompani muzikore apo dy shtëpi muzikore shumë të suksesshme në popullin shqiptar. Le të themi artistët janë të ndarë në dy këto kompanitë dhe po bëjnë namin me klikime duke sjellë super mega hitet këngëve të tyre. Në projektin e fundit që Egli Tako ka postuar në Instagramin e saj, do me thënë bëhet fjalë për këngën e re që po sjellën në treg, një këngë që është bashkëpunim, do me thënë Egli nuk ka përzgjedhur që të vi vetëm, ka përzgjedhur që të vi me bashkëpunime. Në intervistën e saj të fundit ka përmendur emra si Lumi B, Gjetuar Selimi, por siç duket që ka dhe Sergio. Tani tek kjo këngë me Sergion, Selma është një make-up artiste mrekullueshme, ka publikuar një video që ka bërë një mix në fakt të videove në një video të shkurtër ku duket grimi i Eglit që është bërë nga Selma. Dhe tek këto videot edhe videot e tjera që janë publikuar, Egli ka marrë shumë komente kritikuese. Ka dhe nga këto komente që në fakt janë pak si të neveritshme për faktin që Egli po bën, do me thënë është kjo goca që ka një lidhje dashurie me këtë Sergio, nuk është e sinqert, etj etj. Mua më vjen keq në fakt që ne duhet të shohim çdo bashkëpunim, çdo punë, çdo sukses të një artistit ta shohim si një lidhje dashurie. Egli nuk është që ka lidhje dashurie, Egli thjesht po bën një projekt. Të gjithë artistët, të gjithë këngëtarët bëjnë projekte muzikore me një këngëtar tjetër, do me thënë shtëpit ku ato janë të licencuar përzgjedhin bashkëpunimet, përzgjedhin punën me të cilën ato do bëjnë dhe kjo në fakt është e neveritshme kur unë e dëgjoj që për shembull kjo X këngëtarja apo kjo X artistja që në këtë rast kemi Eglin ka një lidhje dashurie me Sergion. Kjo është jo normale. Egli bën bashkëpunim të këngës dhe jo me çdo çun që Egli del në Instagram, jo me çdo çun që Egli shfaqet ka një lidhje dashurie. Kjo është një problem që ekziston jo vetëm tek Egli, por ekziston tek të gjithë artistët. Ato do bëjnë bashkëpunime, Egli do bën bashkëpunime me artistë të tjerë, do nxjerrën këngë sepse ajo tashmë është në kulminacionin e saj dhe nëse më përpara artistët nuk kanë dashur që të bëjnë këngë me Eglin, sot unë jam i bindur që ato luftojnë që të bëjnë këngë me Eglin, vetëm e vetëm që Egli është në këtë pikë të karrierës së saj dhe nuk do të thotë që Egli publikon një këngë me një çun apo bën një bashkëpunim me një artist, me një djalë, menjëherë është në një lidhje dashurie, le të mos i shohim gjërat në këtë formë, le të mos e keqkuptojmë afrimitetin në një videoklip, në një këngë, sepse e këtij ishte për shembull keqkuptimi edhe në kohën të Xhensilës me Noizin, që u bë drama e madhe, komentet i shikoja Xhensila i shkrihet Noizit në trup, po i pëlqen Noizi, është dashuruar, do me thënë gjëra më kot kur ajo ishte një nën me 2 fëmijë. Unë mendoj që është më se normale që një artiste dhe një artist në këngë të jenë të afërt, sepse kënga ka tematik, ka një histori dhe ndonjëherë këngëtarët duhet të jenë edhe figurantët e klipit që ta realizojnë klipin në mënyrën sa më të bukur, do me thënë nuk quhet kot artist tjetri. Dhe ca komente që janë për shembull që më është kërkuar të flas për një përzgjedhje që Egli kishte bërë, që në një pjesë të një fotografie apo një mini video Egli ka dalur nudo, në kuptimin që do të thënë ka vënë duart kështu tek këmbët. Për mendimin tim, nëse unë do t'jap mendimin tim në këndin e moderatorit, Egli nuk është se ka treguar ndonjë detaj që ka prishur imazhin e saj apo ka ulur imazhin e saj, do të thënë është thjesht një përzgjedhje, një fotografie të këtill e ulur në, do të thënë duke i mbajtur duart në gjunjë dhe nuk duket asnjë gjë.
Këto janë fotot artistike, ajo besoj që do të flet për këtë pjesën përse ka përzgjedhur të bën një veprim të tillë, apo ndoshta ka patur diçka të veshur poshtë, edhe duket fotografia që nga sipër unë jam i bindur që Egli do të flet për këtë, nuk ma merr mendja që kjo si pjesë është e përdorur në skenë, mund të jetë thjesht një foto që Egli në këndin e artistes mund të ketë përdorur në video, nga pjesa e videoklipit të saj, dhe nuk më duket diçka shumë e madhe, domethënë kjo gjëja që ka bërë, se të gjithë artistët zakonisht foto të tilla bëjnë. Por, kur flasim për një marrëdhënie me një djalë që Egli e merr në videoklip, domethënë këtu nuk ka një marrëdhënie dashurie, thjesht Egli është duke punuar videoklipin e saj, duke punuar këngën, do lançohet kënga dhe normalisht nëse kënga do të ketë shumë sukses, atëherë ato të dy do të ftohen nëpër koncerte, sepse Egli vetë nuk mund ta këndojë këngën kur e ka bashkëpunim, por në anën tjetër, domethënë janë ca gjëra që mendoj që mos i shohim me syrin kaq të egër, por le të shohim pak me një botë më të gjerë, duke e kuptuar edhe formën se si arti vjen në skenën shqiptare.